Barbie është bërë pjesë e panajirit të punës të prillit 2016. Numri i vendeve vakante që janë të hapura është rreth 40 vende vakante, të kategorive të ndryshme, nga kompanitë të ndryshme të grupit, të cilat kërkojnë vende pune me arsim të lartë, por njëkohësisht dhe vende pune që jo detyrimisht duhet arsim i lartë, por mund të jetë edhe me arsim të mesëm.